Më them Argentina. Argentina vjet në 2021-shin fitoi kampionatin botror. Por Argentina ka fituar 3 herë radhazi kampionatin botror. Dhe s'mund të thosh si fitoi kjo, mos pandej korrupsion. Janë 600 sommelier. 600 sommelier ndërkombëtar nga e gjithë bota që marrin pjesë në panele degustimi dhe japin në vlerësime. Dhe aty fillojnë shkall-shkall duke klasifikuar dhe deklasifikuar dhe derisa mbeten si kantina e parë dhe pastaj renditen dhe 10 kantinat pastaj më të mira, po kryeson Argentina. Argentina ka kryesuar për të tretën herë kampionat bote.